Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotërim, përshëndetje të dashur miq, ja ku po takohemi sërish me mua Tirona Lili në kanalin Monitor TV. Këtë herë për të ndaluar pak tek Ledri Vula. I ftuar në Top Channel, Ledri Vula ka dhënë një deklaratë shumë të fortë. Fjalët e Jozit, ashtu siç u thanë, vazhdojnë akoma të mbeten peng në popullin shqiptar të Kosovës, të cilët janë të lënduar nga fjalët që janë thënë jo vetëm tek populli shqiptar në Kosovë, por tek të gjithë shqiptarët, ato fjalë mbeten peng. I pyetur në qoftë se do të bënte ndonjë bashkëpunim me Jozin, Ledri Vula tha jo, por që këngët e Gjestit i pëlqente shumë. Gjatë intervistës, Ledri ka përmendur me simpati Gjestin, duke vlerësuar për stilin e tij të veçantë dhe energjinë që transmeton në muzikë. Kisha pasur dëshirë të shkoja në studio me të, vetëm ta shoh si energji, mënyra si punon, i ka disa këngë shumë të mira, tha Ledri, duke lënë të hapur mundësinë e një bashkëpunimi të ardhshëm me të. Kjo deklarat vjen në një kohë kur shumë artistë të njohur po hapin dyert për talente të reja, duke pasuruar tregun muzikor me prurje të freskëta dhe dinamike. Megjithatë, Ledri ishte më i rezervuar kur u pyet për Joz Markun, një tjetër emër i ri që ka fituar vëmendje në kohën e fundit. Pas shumë hezitim, ai u përgjigj shkurtimisht me Jozin jo. Edhe pse nuk dha më shumë detaje për këtë përgjigje të prerë, refuzimi i qartë ka ngjallur diskutime nëpërjet. Intervista e Ledrit ka reflektuar në një anë të sinqertë dhe të drejtpërdrejtë të tij, ku ai nuk nguron të shpreh hapur opinionet për kolegët dhe skenën muzikore shqiptare në tërësi. Në fakt, kjo ka qenë deklarata e Ledri Vulës. Ledri nuk ka rënë dakord në asnjë mënyrë që të bëjë një bashkëpunim me Joz Markun, domethënë dihet arsyeja pse, pas të gjitha fjalëve që u thanë në shtëpinë e Big Brotherit, domethënë artistëve ju ka mbetur i çik hatri, ndoshta sepse shqiptarët duhet të respektojnë pafund njëri tjetrin dhe ta duan vllaun e vet fiks një vëlla. Duke shte energjia e bukur që Gjesti i falte në fakt Ledrit dhe e bënte Ledrin që të jetë i lumtur, i gëzuar, i pozitiv, sepse unë kam thënë edhe në për videot e tjera, këngët e Gjestit çuditërisht, domethënë të japin një lloj energjie të bukur pozitive, do të bëjnë të ndjesh vërtet i lumtur, të bëjnë të ndjesh vërtet rahat, të bëjnë të ndjesh vërtet komod, dhe kjo gjëja siç duket i ka bërë një tërheqje Ledrit dhe Ledri tashmë dëshiron që Gjestin ta shikon në një studio. Unë jam shumë i bindur që Gjesti ka parë intervistën e Ledrit dhe ndoshta shumë shpejt mund të kemi një bashkëpunim të mundshëm mes Ledri Vula dhe Gjesti, pasi që Egli Tako ka një bashkëpunim me Lumi B dhe Getuar Selimin. Ishte ky lajmi, ne do të takohemi sërish së bashku. Ju vazhdoni të na ndiqni me subscribe, sepse vetëm këtu mund të gjeni lajme për artistët shqiptar.